Rikthehen dënimet me vdekje në Japoni. Tre persona janë ekzekutuar thuajse 2 vjet pas ekzekutimeve të fundit që kishin ndodhur në korrikun e 2010-s. Viktimat pa identifikuar u varën në 3 burgje të ndryshme. Ata ishin shpallur fajtor për disa vrasje të kryera. Mbështetur nga 80% e popullsisë sipas qeverisë, dënimi kapital në Japoni është shoqëruar gjithnjë me polemika. Japonia që së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të vetmet vende industriale dhe demokratike që zbatojnë ende dënimin me vdekje. I kreu ekzekutimet në sekret pa njoftuar të dënuarit apo familjarët, duke i lënë ata në pritje dhe pa dëshmitar. Grupet të drejtave të njeriut, mes të cilave organizata Amnesty International, kanë apeluar për kushtet e vështira në të cilat mbahen të burgosurit në pritje të gjykimit. Atyre u lejohen pak vizita dhe e kalojnë shumicën e kohës të ulur në qelit e tyre. Në Japoni janë 132 persona në pritje të dënimit kapital. Sipas një raporti të Amnesty International, vendimi japonez për të rikthyer dënimin me vdekje është në kundërshtim me evolucionin botëror, që ka çuar në paksimin e numrit të vendeve që e praktikojnë atë.